është një mirësi e madhe që po të bomi këtu, në këto vende, dhe fortifikata e fuqishme e ruajtjes së identitetit ton, jenë xhamia më mesxhidet në për Evropë që i kanë shqiptarët. Aty po flitet shqip, aty po mësohet feja, gjitha këto gjëra, po i mësoj me lenë Allah, subhanahu wa ta'ala. Do thonë Allah është për bleft, dhe normalisht kur jenë këto organizime, bëhet edhe lidhshmëria mes jush. Eruni kulturën e juj, eruni gjuhën e juj, eruni fenë e juj, nuk i harroni të mirat e identitetit juj. Më thonë këto e mirësit më dhaja. Ajo çfarë përzgjedha sonte, ka të bëjë rreth kërkimit të diturisë. Sepse dituria është prej bazave të fesë që e mbron njeriun nga shumë devijime. Dije vëllai, nëse Allah subhanahu wa taala ta ka dhënë një dituri të hajrit, dije që po ta don të mirën. Momentin kur ti e sheh vetin që ki dituri dhe po din me bot dallimin mes të mirës edhe të keqes, dije që Allah të ka përzgjedh ty edhe është të bashkë. Shikoj çfarë ka thënë Muhamedi alayhis salam, "Me yuridillahu bi khairan yufaqqihu fi din." Kujt ja don Allahu të mirën, e bën të ditur në fe. Momentin kur ti je i dishëm dhe je tu vepru me çat dituri, dije që Allah azza jall ka përgjigje. Besimtari e di që Allah e ka ngarkuar me adhurime, dhe adhurimet nuk mund të bëhen me pa dituri. Jo rastësisht Allah subhanahu wa ta'ala ka filluar me një ajet kuranor ku e ka fillu dijen para adhurimit. Subhanallah, fjala la ilaha illa Allah, fjala shahadeti që e hyn në islam, qelësi i islamit është shahadeti. Mirë po para shahadetit Allah subhanahu wa ta'ala po fillon me fa'lem, dije po të thotë. Po ashtu ajeti i parë kuranor është ikra, lexo po të thotë, subhanallah, lexo hulumta. E fatkeqësisht te musliman, leximi është në nivelin e duhur. I sheh për shembull jo muslimanat unë i kum po disa foto sa e ndërtitë nuk e di, jo musliman në për WC e kishin bërë si një lloj biblioteke, i kishin qit librat. Nuk pi nxisun në WC mi çu librat. Apo e sheh jo muslimani për shembull brenda autobusit apo një rrugë që e ka trenit e merr librin e lexon. Me gjithë ato që lexon të mirat këqija, e ti si musliman me ajet kuranore ke që me nxit librin. Me nëzitë mësime në vloje, ata i kanë marë prej neve, ndërsa na pilon. Arta së dituria e bën njerion, njerion që me dalu të mirën edhe të keqen. Thotë Muhamedi a.s. Talibul ilmi, thëri, dhe thunë, ala kulli muslim. Kërkimi i dituris është obligim, thotë, për gjdo besimtar. Subhanallah. Obligim, dhe thotë është. Obligim. Që i bije këto obligime, ka që janë obligime që nëse nuk mirën, ajnë individual, ki gjuna. Dhe ka dituri që nuk është obligative në kontekstin individual, por se është i përgjithshëm. Një është përgjithshme nëse një person e merë një dituri të caktume, bije përgjithsia mbi të tjera. Apo, për shembull, mu falë, me marë abdest, këto gjëra janë individuale, se cili duhet mi ditë. Mësuj firën hoxha e den dhe ti thash, s'kom nevojnë me di, po që shkime mora për desi pa di?